Ekzekutimi i Liri Donës në sy të fëmijëve, gazetari i njohur zbërthen detaje të bujshme. Shitësi armës tha se e kishte bler te disa shqiptar. Gazetari Igli Çelmeta deklaroi se detaje të reja janë zbuluar lidhur me vrasjen e Liri Dona Ademajt. Ai tha se personi nga i cili është marrë arma e krimit ka thënë se atë ja ka kërkuar Naim Murseli dhe se ai së bashku me Granit Plavën, ekzekutuesin e Liridonës, kanë bërë prova me pistoletën në banesën e tij. Po të shikojmë dëshminë e personit të cilit i është bler arma e krimit, i cili është bërë bashkëpunëtor i drejtësisë Tom Dodaj, ka deklaruar se armën ja ka kërkuar Naim Murseli. Sipas tij, Naimi dhe Granit Plava kanë bërë prova me armën në oborin e shtëpisë së tij. Doda ka thënë se armën ja kishte bler disa shqiptarve para 5 viteve në Gjakov. Dëshmia e Granit Plavës me dëshminë Tom Dodës ka përputhje, ndërsa Naim Murseli ka dëshmuar se armën ja ka kërkuar Graniti, ka thënë gazetari.